Banorët në Kiev qëndrojnë në rrath për të mbushur ujë. Raketat ruse vijojnë të godasin infrastrukturën civile të Ukrainës. 80% e banorëve të kryeqytetit kanë mbetur pa ujë dhe energji elektrike. Inxhinierët ukrainas përpoqën të rikthejnë energjinë, por furnizimi me ujë ishte ende një problem për 40% të qytetit deri në orët e vona të së hënës mbrëmë. Kjo është një luftë në popullatën civile, është një nxitje për nënshtrim, është një luftë në vlerat. Ukrainasit respektojnë lirinë. Ne nuk kemi mësuar të jemi skllëbër, shprehet një banore. Duhet çutno bolo buv taki Kievi tronditë herë pas here nga sulet me raketa ruse. Dëgjuam një zhurmë të veçantë, pas kësaj diçka fluturoi dhe dëgjuam shpërthimin, rrëfen një tjetër qytetare. Të tjerë Ukrainas shprehen se rusët duan t'i trembin. Я думаю, що хочуть нас залякати. Точним оружием большой дальности, воздушного и морского базирования. Ministria Ruse e Mbrojtjes ka konfirmuar se ka kryer sulme, por në pozicion e komanduese ushtarake, si dhe objektet energjetike në Ukrainë. Sulmet duket si janë një hakmarrje për një sulm të supozuar të Ukrainës në flotën ruse të detit të zi, në brigjet e gadishullit të Krimes. Media ruse ka shpërndarë gjithashtu pamjet e një hoteli të shkatruar në Alçesk të Ukrainës. Autoritetet ruse të instaluara në qytet thonë se raketat e Ukrainës goditën ndërtesën, duke lënë një numër civilësh të bllokuar në ndrënoja.